Bashkimi Europiani ka bërë thirrje klasës politike shqiptare për dialog konstruktiv dhe gatishmëri për të bërë bashkë në mënyrë që vendi të përparojë drejt Bashkimit Europian. Ambasadori Luigi Soreka në ceremoninë për marrjen e presidencës nga Kroacia, se Shqipëria duhet të bëjë gjithçka deri në pranverë në samitin e radhës që do të mbahet në Zagreb për hapjen e negociatave. Duhet dialog konstruktiv dhe gatishmëria për të bërë bashkë për të mirën dhe interesin e të gjithë shqiptarëve. Kjo është çështja kyçe thelbësore për të ardhmen europiane të Shqipërisë. Nuk ka mbetur shumë kohë për të arritur ato gurë të tjerë kilometrik që duhen këtë pranverë. Do të ishte gabim për Shqipërinë në rast se nuk do të fokusohej për të bërë gjithçka që mund të bëjë Shqipëria si vend gjatë muajve në vijim për të prezantuar plotësisht e përgatitur për pikën tjetër të takimit. Soreka tha se Shqipëria duhet të ketë prioritet bindjen e vendeve skeptike për reformat që po ndërmerren. Pas samitit të Zagrebit, Komisioni do të miratojë raportin e tij vjetor dhe përparësi për Shqipërinë duhet të jenë përpjekjet e mëtejshme që duhen arritur për të bindur të gjitha shtetet anëtare, që do të thotë përqendrimi tek dhënia e rezultateve për reforma. Në vija të trasha ai përmendi detyrat që ka vendyen. Në agjendën e integrimit në Bashkimin Evropian, në krye të saj, duhet të jetë vazhdimësia e ngritjes së institucioneve kyçe të reja gjyqësore, por ashtu edhe gjykata kushtetuese, plotësisht funksionale, miratimi i ligjeve në lidhje me mbrojtjen e pakicave dhe plotësimi i reformës zgjedhore bashkë me rekomandimet e OSBE Odirit. Ndërsa ambasadori kroat në vendin ton, Zlatko Kramaric, tha se vendi që ai përfaqëson në prioritet kryesor gjatë presidencës së Bashkimit Evropian ka integrimin e Ballkanit Perëndimor. We will underline.